Një çift bashkëshortësh u arrestua këtë të njëjtën në Shkodër pasi tentoi të grabiste një argjendari. Në pranga përfundua në Arbenda, Anisa Hoxha nga Vlora, ndërsa ngjarja u shënua në qendër të qytetit verior, rreth orës 13. Gjatë grabitjes, çifti u hodhi pronarve të argjendarisë sprajt në fytyrë për hasin në rezistencën e këtyre të fundit. Ndërkohë, policia ndërhyri në kohë duke bërë të mundur neutralizimin e tyre. Mësohet se dy grabitësit kishin marrë me qira një automjet dhe kishin udhëtuar nga Vlora në drejtim të Shkodrës për të kryer vjedhjen.